Diskutime dhe votimi i projektlishit për tatimin mbi të ardhurat të shtyrë për muaj janar, lajmin e bën të ditur burime nga Komisioni Ekonomisë, të cilat saktësojnë se nëse miratuhet me ndryshimet e rekomanduara, ai do të hyjë në fuqi në muaj janar të vitit 2024. Ndryshimet e propozuara nga Ministria e Financave shihen me rezerva nga deputetët e opozitës, të cilët thonë se po presin të njihen me draftin e ri. Kundërshtime ka patur edhe nga përfaqësues të grupeve të interesit, të cilët në seancën e fundit dyqimore thanë se drafti i ri është penalizues, sjellë regres dhe nuk është konsultuar. Krijojmë mundësinë që mos dorëzojmë deklaratat tatimore për to biznese nga 5 milion deri në 10 milion. Për më tepër do pasë dohet edhe tendenca për të ndenjur brenda atij 10 milionit që do të sjellë probleme të tjera ndarjen e bizneseve apo presionet mos deklarojnë të ardhur për të mbetur brenda këtij kufiri. Pra një person që ka pagën 60.000 lekë plus 1, nuk ka interes ta deklaroj atë sepse do paguaj tatimin 13%, kështu që do t'i bie më mirë ta deklaroj 50.000 dhe do paguaj fare dhe 10.000 që do ta marr në xhep, në dorë, në të zezë, duke nxitur në të mënyrë informalitetit. Dhe ju e keni kuptuar që ky projekt ligj nuk është gati, nuk mund të miratohet, nuk plotëson kërkesat, është një projekt ligj përgatitur në një zyrë i pak konsultuar, edhe pse mund të pretendohet se është konsultuar, janë bërë komente dhe sugjerime, por nuk është reflektuar në asgjë prej tyre. E kundërshtojmë kategorikisht nenin 31 siç ka ardhur në projekt ligj, i cili industrinë bankare kthe në vitin 2014 për kreditë këqija, për write-offet, dhe në 2018 për sa i takon fitimit të raportuar sipas kujt standardi duhet raportuar. Ndryshe ka pretenduar Ministria e Financave Delina Ibrahimaj, e cila gjatë raportimeve në komisionet kuvendore, ka thënë se projekt ligji i hartuar me asistencën e FMN-s synon aplikimin e një sistemi sa më të drejtë tatimor. Sipas saj, ligji i ri propozon ruajtjen e skemës ekzistuese të tatimit me tarifë 0%, kryesisht të biznesit të vogël familjar me të ardhurat vjetore deri në 14 milion lekë. Projekt ligji propozon futje në skemën e tatimit për profesionet e lira, po ashtu, ligji parashikon gjob 10 fish më të lartë për bizneset e mëdha që fshehin të ardhurat dhe nuk deklarojnë numrin real të punonjësve.